Ti flet çdo natë, pa menduar dhe pa dyshuar, por ajo mënyrë që ti zgjedh për të fjetur mund të dëmtojë trupin tënd ngadalë. Dhimbjet e qafës, lodhje e pashpjegueshme, shpinë e ngurtë në mëngjes nuk janë rastësi. Ato fillojnë këtu, në shtrat, në heqtje. Shumica e njerëzve flen gabim. Edhe më keq, ato e bëjnë këtë çdo natë. Në këtë video do të shohësh pozicionet e fjetjes që duken të pafajshme, por që sipas mjekëve krijojnë probleme serioze me kalimin e kohës. Si duhet t'i ndryshojmë sot dhe jo nesër? Nëse fle kështu, është koha të tregohesh i kujdesshëm. Fjetja në shpinë, pozicioni që duket ideal, por nuk është për të gjithë. Të mirat, problemet dhe këshillat. Kur flini në shpinë, trupi qëndron në pozicionin më neutral të mundshëm. Shtylla kurrizore ruan formën e saj natyrale. Qafa nuk përkulet dhe koka mbështetet në mënyrë të balancuar. Kjo ul ndjeshëm tensionin në muskuj dhe nyje, sidomos te shpatullat dhe tek shpina. Ky pozicion shpërndan peshën e trupit në mënyrë të barabartë, duke reduktuar presionin në zona të caktuara. Për më tepër, fytyra nuk shtypet mbi stek, gjë që ndihmon në parandalimin e rrudhave dhe irritimeve të lëkurës me kalimin e kohës. Po cilat janë problemet? Megjithse duket pozicion më i shëndetshëm, fjetja në shpinë ka dhe anën e errët. Për shumë persona, ky pozicion favorizon gërhitjen, sepse gjua dhe indet e buta bien mbrapa dhe bllokojnë pjesërisht rrugët e frymëmarrjes. Tek njerëzit me apne të gjumit, problemi përkeqësohet ndjeshëm, duke shkaktuar ndërprerje të frymëmarrjes gjatë natës, gjumë të dobët dhe lodhje kronike gjatë ditës. Gjithashtu nuk rekomandohet për persona me probleme serioze të frymëmarrjes apo për ata që zgjohen shpesh me ndjesinë e mungesës së ajrit. Në këto raste, një pozicion anësor është shumë më i sigurt. Mesazhi: fjetja në shpinë mund të jetë pozicion ideal për shtyllën kurrizore, por nëse gërhitni apo keni probleme me frymëmarrjen, ky pozicion mund të jetë armiku juaj i fshehtë gjatë natës. Fjetja në anë, majtas apo djathtas. Fjetja anësore është një nga pozicionet më të përdorura në botë, është më natyrale për trupin, por jo të dyja anët janë njësoj. Cilat janë të mirat e fjetjes në anë? Kur flini në njërin anë, rrugët e frymëmarrjes qëndrojnë më të hapura, ndaj ky pozicion ul ndjeshëm gërthitjen dhe ndihmon njerëzit me probleme respiratore. Gjithashtu, ky pozicion favorizon tretjen, sepse graviteti ndihmon uljen e ushqimit në stomak dhe zorr. Për shumë persona, fjetja në anë krijon ndjesi rehatie dhe gjumë më të thellë, sidomos tek ata që nuk ndihen mirë duke fjetur në shpinë. Problemet që mund të shfaqen. Presioni i vazhdueshëm mbi njërin shpatull dhe në njërin hije mund të shkaktojë dhimbje, mpirje ose inflamacion me kalimin e kohës. Fytyra shtypet mbi stek, gjë që mund të kontribuojë në formimin e rrudhave dhe irritimit të lëkurës. Nëse jasteku është shumë i ulët ose shumë i lartë, qafa del nga boshti natyral dhe kjo çon në dhimbje cervikale dhe tension muskulor. A ka ndonjë dallim midis anës së majtë dhe anës së djathtë? Fjetja në anën e majtë ka përparësi sepse favorizon punën e zemrës, ndihmon tretjen dhe redukton refluksin acid, lehtëson qarkullimin e gjakut. Por disavantazhet janë: mund të rrisë presionin mbi zemër tek disa persona, mund të shkaktojë parehati në shpatullën e majtë nëse zgjat shumë. Fjetja në anën e djathtë ka përparësi: mund të jetë komode për disa persona, ul presionin mbi anën e majtë të trupit, ndërsa disavantazhet janë se mund të përkeqësojë refluksin e acidit të stomakut, nuk favorizon tretjen dhe mund të rrisë gërhitjen krahasuar me anën e majtë. Mesazh: fjetja në anë është një zgjidhje e mirë, por ana e majtë ka përparësi shëndetësore për shumicën e njerëzve. Megjithatë, pa jesteku në duhur dhe pa ndryshuar pozicion her pas here, edhe ky pozicion mund të kthehet në një burim dhimbje. Pozicioni fetal, rehati emocionale por me kosto fizike. Pozicioni fetal ku trupi mblidhet dhe gjunjët afrohen drejt kraharorit është një nga pozicionet më instinktive të gjumit.
Ai lidhet drejt për drejt me ndjenjen e sigurisë dhe mbrojtjes, ndaj shfaqet tek njerëzit që përjetojnë stres, ankth dhe lodhje mendore. Të mirat. Ky pozicion ul presionin në shpinën e poshtme, sidomos tek personat që vuajnë nga dhimbje lumbare. Për shumë njerëz, fjetja në këtë formë krijon një ndjesi qetësie dhe rehatie, sikur trupi po mbrohet vetë. Pozicioni fetal ndihmon dhe ata që nuk ndihen rehat, duke fjetur shtrirë, duke lejuar të bien më shpejt në gjumë. Por, cilat janë problemet? Kur trupi mblidhet tepër, mushkëritë nuk hapen plotësisht dhe frymëmarrja bëhet më e cekët. Kjo mund të ndikojë në cilësinë e gjumit dhe nivelin e oksigjenimit gjatë natës. Mbajtja e nyjeve të përthyera për orë të tëra shkakton ngurtësi në gjunjë, hije dhe shpinë, veçanërisht në mëngjes. Nëse qafa përkulet shumë drejt gjoksit, krijon një tension të fortë në qafë dhe në shpatulla, që me kalimin e kohës mund të çojë në një dhimbje kronike. Mesazhi: pozicioni fetal qetëson mendjen, por nëse mblidhesh tepër, trupi paguan çmimin. Zgjidhja nuk është ta shmangësh, por ta zbusësh. Trup pak më i shtrirë, frymëmarrje më e lirë dhe më pak tension. Fjetja me bark poshtë, pozicioni që duket i rehatshëm por është mashtrues. Fjetja me bark poshtë duket e natyrshme dhe për disa persona, ndjenja e trupit që shtrihet përballë dyshemes ose jastëkut është relaksuese. Madje disa e preferojnë për të reduktuar gërthitjen, pasi ky pozicion ndihmon që rrugët e frymarrjes të mos bllokohen nga gjuhë dhe inde të buta. Kjo ka të mirat dhe problemet e saj. Të mirat. Për njerëzit që vuajnë me gërthitjen e natës, mund ta uli gërthitjen. Ajo lehtëson frymëmarrjen në mënyrë të përkohshme. Për ndonjë person tjetër, ndjesia e trupit të shtrirë ose jastëkut mund të japë një rahati psikologjike, por megjithatë dhe ky pozicion ka problemet e tij. Problemet. Qafa mund të tendoset. Për të marrë frymë, koka duhet të kthehet në një renar, gjë që krijon një tension të vazhdueshëm në qafë dhe shpatulla. Një presion mbi shtyllën kurrizore. Pesha e trupit nuk shpërndahet mirë dhe shtylla kurrizore qëndron e shtypur, duke rritur rrezikun e dhimbjeve të shpinës. Dhimbjet e shpinës. Ky presion mund të shkaktojë ose përkeqësojë dhimbje kronike në zonën e mesit. Cilësia e gjumit. Për shumë persona, ky pozicion pengon qarkullimin e gjakut dhe mund të krijojë mpyrje ose shtrëngime në nyje. Mesazh: megjithse duket i rehatshëm dhe ndihmon për të gërthitur më pak, fjetja me bark është armiku i fshehtë i shpinës dhe i qafës. Nëse e preferon këtë pozicion, provo ta modifikosh me jastëk të hollë ose ta kombinosh me ndonjë pozicion më të shëndetshëm gjatë natës. Pozicioni yll deti. Ky është një pozicion i njohur që i ngjan yllit të detit. Është kur trupi shtrihet në shpinë me krahët dhe këmbët të hapura. Duket një pozicion i rehatshëm dhe shpesh zgjidhet nga ata që duan të ndihen të lirë dhe pa kufizime të gjumit. Të mirat. Relaksim total i trupit, ku çdo pjesë e trupit është e shtrirë lirshëm, muskujt qetësohen dhe tensioni i ditës zbutet. Është mbështetje për shtyllën kurrizore. Pozicioni mbështet natyralisht shtyllën kurrizore duke ruajtur boshtin dhe duke parandaluar dhimbjet kronike. Ul presionin në pikat të caktuara. Me një trup të shtrirë dhe të hapur, pikat që zakonisht mbajnë peshë, siç janë hijet, shpatullat dhe pjesa e poshtme e shpinës, përfitojnë më pak presion, gjë që zvogëlon dhimbjen. Problemet: mund të rrisë gërhitjen, ashtu si fjetja në shpinë. Ky pozicion mund të bllokojë pjesërisht rrugët e frymarrjes tek disa persona. Zë shumë hapësirë në shtrat. Nëse flini me ndonjë partner, ky pozicion mund të jetë i vështirë për të ndarë shtratin. Nuk është praktik për çiftet. Hapësira e gjerë që kërkon ky pozicion mund të pengojë lëvizjen gjatë natës dhe të shkaktojë shqetësime tek partneri. Mesazhi. Pozicioni yll deti është ideal për ata që duan relaksim total dhe mbështetje të trupit, por nuk është praktik për çiftet dhe për ata që përjetojnë një gërthitje të fortë. Për një gjumë të mirë mund të kombinohet me jastëk nën krah ose këmbë, por rehati ekstra dhe mbrojtje të shtyllës kurrizore.
Pozicioni i përqafuar në çift, afërsi emocionale por me kufizime fizike. Ky pozicion është ai ku partnerët flenë duke u përqafuar me njëri tjetrin. Ky pozicion nuk është thjesht fizik, ai krijon afërsi emocionale dhe siguri psikologjike, duke forcuar lidhjen mes çiftit. Cilat janë të mirat e këtij pozicioni? Forcon lidhjen emocionale, kontakti i ngushtë gjatë natës rrit prodhimin e oksitocinës, hormoni i dashurisë, që ndihmon në krijimin e një ndjenje besimi dhe lidhje. Rrit ndjesinë e sigurisë, partnerët ndihen më të mbrojtur dhe më të qetë gjatë gjumit, duke ulur ndjesinë e ankthit apo të stresit. Cilat janë problemet? Kufizon lëvizjen, duke qenë ngushtë, lëvizja bëhet më e vështirë, gjë që mund të çojë në mpyrje të duarve ose këmbëve dhe të pengojë pozicione të rehatshme. Mund të ulë cilësinë e gjumit. Përqafimi mund të ndërpresë fazat e gjumit të thellë, pasi partneri nuk mund të ndryshojë lirshëm pozicion gjatë natës. Mund të shkaktojë mbinxehje. Kontakti i trupave rrit temperaturën, gjë që mund të shkaktojë parehati dhe djersitje, veçanërisht gjatë verës ose në dhoma të vogla. Mesazhi: ky pozicion është perfekt për afërsi dhe rehati emocionale, por për gjumë cilësor është e rëndësishme të gjesh balancën. Mund të përqafoni fillimisht dhe pastaj të zgjidhni pozicione më të lirshme për gjumin e thellë. Përfundimisht, si të flini dhe çfarë duhet të keni parasysh? Gjumi nuk është thjesht pushim, ai është një proces i thellë rikuperimi i trupit dhe i mendjes. Çdo pozicion ka të mirat dhe të këqijat e veta, dhe zgjedhja e duhur varet nga shëndeti juaj, komoditeti dhe nevojat e trupit. Këshilla kryesore që duhet të keni parasysh: dëgjoni trupin tuaj. Zgjidhni pozicionin që ju lejon të zgjoheni pa dhimbje dhe të çlodhur. Shmangni presionin e tepërt. Nëse një pozicion shkakton dhimbje në qafë, nyje apo shpinë, provoni të ndryshoni ose përdorni jastëk mbështetës. Mbani frymëmarrjen të lirë. Evitoni pozicionet që pengojnë rrugët e frymëmarrjes, veçanërisht nëse gërhitni apo keni apne gjumi. Rotacioni i pozicioneve. Nuk ka një pozicion të përhershëm ideal. Ndryshoni pozicionin gjatë natës për të shpërndarë presionin dhe për të parandaluar dhimbjet kronike. Ambient i përshtatshëm. Sigurohu që krevati dhe jastëku të jenë të rehatshëm, temperatura e dhomës e përshtatshme dhe drita minimale. Mesazh: trupi juaj flet ndërsa flini. Një gjumë cilësor nuk është vetëm për orët që kaloni shtrirë, por nga pozicioni, rehatia dhe kujdesi ndaj trupit, ndaj kujdesu për gjumin, pasi në të ne kalojmë një të tretën e jetës. Gjumi nuk është thjesht një kalim kohe në një status tjetër, por janë rrënjët e një dite. Nëse ti bën një gjumë të mirë, atëherë gjithë dita juaj do të jetë plot energji.